Pas suksesit të premierës në skenën e teatrit Petro Marko të Vlorës, shfaqja Profesionisti me regjitë Leka Bungos vjen në Korçë në datat 11, 12 dhe 13 shkurt në skenën e teatrit Andon Zako Çajupi të Korçës. Pjesa trajton përballjen tonë me të shkuarën komuniste, e ndërtuar mbi figurat e aktorëve Viktor Zhusti e Astrid Hasani, një shpunonjës sigurimi dhe një shkrimtar. Pjesë e kastit të aktorëve janë edhe Artan Islami e Matilda Avduli, regjisori i njohur Leka Bungo ka vendosur të verë në sken këtë komedi të zezë me autor dramaturgun Dušan Kovačević, pasi në këtë vepër spektatori shqiptar gjen veten, sepse problemet dhe mesazhet që vepra transmeton janë të lidhura shumë me problemet e kohës që jetojmë sot në Shqipëri, siç është hapja e dosjeve dhe një thirrje për brezin e ri, për të njohur me atë që pësuan prindrit e tyre për dekada me radh në periudhën e komunizmit. Profesionisti do të ngjitet në skenën e teatrit të Korçës për 3 net me radh këtë fundjavë, një vepër me mesazhe të forta që ngacmon historinë e kujtesës, një shfaqje që nuk duhet humbur.